Zbardhja e motivit të vrasjes së 44 vjeçarit Mara Shpreka mëngjesin e së dielës, çon në identifikimin dhe shpallin e kërkim të dy autorëve të dyshuar të ngjarjes. Agjentët e seksionit kundër krimeve ndajetës dhe shëndetit mundën të dokumentojnë 24 orë pas ngjarjes ekzekutimin për gjakmarrjet e Prekës, i cili 6 muaj më parë kishte vrarë me thikë në gjendje të dehur, xhaxha në autorëve që po kërkohen nga policia e Tiranës. Fal një pune intensive të bërë nga seksioni kundër krimeve ndajetës dhe lirisë së personit, u arrit të identifikohen autorët e dyshuar të kësaj vrasje, për të cilët ka filluar procedimi penal dhe po punohet intensivisht për kapjen e tyre. Ato janë shtetasit Arben Nikol Gjergjin, 28 vjeç, me banim në Durrës, si dhe Alfred Nikol Gjergji, 32 vjeç, me banim në Durrës. Në qershor të këtij viti, 44 vjeçari kishte vrarë me thikë Ylli Gjergjin nga Dardha e Pukës. Krimi kishte ndodhur teksa të dy kishin qenë në gjendje të dehur. Për këtë ngjarje policia greke identifikoi si autor Mara Shprekën. Pas vrasjes, ky i fundit kishte ardhur të jetonte pranë familjes në Paskuqan të Tiranës. Mëngjesin e së dielës ai kishte prenotuar një taksi dhe kishte dalë të bënte pazar me gruan. Ndërsa ky i fundit ka qenë duke bler ushqime, Preka ka qenë duke pirë një cigare me taksistin, kur persona tashmë të identifikuar nga policia kanë qelluar drejt në nofull dhe shpatull, duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Gjëra ndodhi rreth orës 9 të mëngjesit në rrugën Jordan Misja pranë burgut 313. Pas vrasjes së Gjergjit në Greqi, familjarët e tij nuk kishin pranuar faljen e Mara Shprekës, duke lënë kështu të hapur rrugën për gjakmarrje.